Pra kthehemi në pjesën e dytë të emisionit, lufta dhe paqja, jemi gjithmonë në luftën ndërmjet Rusisë dhe Ukrainës. Praktikisht tani do përqendrohemi kryesisht tek ofensiva. Te ofensiva ukrainase për çlirimin e territoreve të pushtuara nga agresioni rus. Por kthehemi edhe një herë ke tanku kurth, pa e quaj unë kështu, tek kjo teknik, pa shohë edhe një herë, për ata që hyn, është një lloj tehnike, e cila që kundon rritje sociale, e cila ka patur efikasitet në kundër forcave të kompësorisë, ma dhe dhe të tankeve, sepse është përdorë si një tank karem, po, i cili për shumull është menduar i goditur nga goditja e predës artillerit. Në fakt, bëhet fjalë për tanket të vjetër, të lyer dhe të maskuar si tanket modeleve më të fundit, për janë tanket vjetër, të cilët ka një motorizim robotik në brëndësi dhe ka një sasi eksplozivi të jashtëzakonshëm. Në reze për, nuk e di se sa, tani se jam, nuk kam ekspertizë, për në reze guxhat të gjatë për rreth asaj, kryon një vakum të madh, kryon një azesi të madh të forcave të gjalla, por edhe forcave blinduar që mund të gjindhen. Ta shohim edhe një shpërthimin, plan të parë, dhe të pyesim ushtarakët çdo të thotë ky shpërthim. E shohim me qetësi. Këtu goditet tanku. Mendohet se ka mbaruar. Ja, ky është shpërthimi i thmeshëm dhe mjera i që është afër në një distancë, një reze qoftë edhe 1 kilometër. Toci, qa mendon, qa është kjo gjë? Që është kjo shpikje? Kjo është një tjetër element i luftimit që përdorin forcat ruse për të parandaluar kundërmbështymin në Ukrainase. Qartë. Pra, do më thënë, kjo të regon që janë këto teknika në front, të një se, ju, qëllari, këto teknika në front. Është një dron vetë vrasës, por kuptojë që aji për shkak të masës metalit, eksplozivit që ka brënda ka reze beprimi shumë të madhe, jo vetëm për shkak të valës godice, por dhe pjesët e tankut, pjesët coptimi, pjesët e tankut, distanca e fluturimit tyre është e madhe. Kjo do të thotë që rezja e veprimit saj është e madhe. Pra, kryon një reze godice gogjatë madhe për rreth tankut. Mund të shkoj dhe 100 metra. Dhe më shumë. Dhe më shumë, thua, lorë, 0.5 kilometra. Vetëm rezja godice aty duket qartë që është mbi 100 metra. Pastaj atë copzat kuptohet kanë në lemë këmëtë fluturojnë distancë më të madhe. Kështu që ajo kryon një shim metalik i cili eliminon çdo gjë. Oke, pyetja është kjo, janë keq me, është një gjetje mençur apo janë keq me raketa, me helikopter, me mjete të tjera? Pra përdorimi këtyre kësaj, kjo duket si një luftë kurth, pra si një luftë guarrile më shumë. Pra, jo, në kontakt me armikun është e vështirë përdorimi i, me theni, goditjes ajrore me saktësi të lartë. Qartë. E këton, plus rezikon, me theni, mjetet ajrore. Pra ndaja, në përgjithësi, goditjet ajrore kryen largë. Do sa kjo është një mënyrë më ekonomike për ta azisuar forcat e gjallat. Por kjo është një mënyrë tepër ekonomike e gjetur, e cila mund t'i japi dhe efektivitet në fushën e luftimit. Oke, tani, një nga gjërat që donim, të thamë, ju thamë që kemi shumë, po shumë materiale për sot, në fakt, nuk e tjetë do nga premë tërë koha t'i japim të gjitha, duke qëmtuar dhe duke seleksionuar shumë për tyre. Më në fund, New York Times zbuloi në mënyrë përfundimtare se kush ishte autori vërtet i hedhjes në erë të digës Krakovka. Në të vërtet, shumica e opinionistëve mendonin që Krakovka u shkatrua nga rusët. Në fakt, edhe New York Times e vërteton që u shkatrua nga rusët. Por, lindte dyshimi, duke parë veprimet e sabotimit dhe sabotazhit që bën në Ukrainasit, që ndoshta mund të ishte edhe një veprim Ukraina, sepse në fakt të mirat që vini nga shkatrimi urës, nga diga, si e trajtuar si objekt ushtarak, i shkoni në favor të dyja palëve. Njës palë rusës, sepse vështisonin kalimin e forcave blinduara ukrainase pikërisht në drejt Zaporoshnjës, si ka qenë një nga objektivat kryesore të sulmit të menduar të ofensivës ukrainase, por nga ana tjetër, krijon të edhe një lloj qetësie për ukrainasit që nga i krak kishte përmbytje të mëdha, dhe bëhet fjalë për kilometra të tëra, nuk vinte një rrezik potencial nga ana ruse për një kundër ofensiv tinzare. Por New York Times
e zbardhin misterin e kësaj. Ata që kanë shkatruar digën janë rusët. Ne, për t'ua kujtuar se ç'është nova Krakovka, kemi një ndërkallje të parë, të cilën ne kemi përgatitur disa kohë përpara, kur ndodhi shpërthimi, dhe pastaj do t'i japim përsëri dhe ndërkalljen e dytë, kur New York Times, me anë të investigimit gazetaresk, zbulon se kush është autori i vërtet i këtij shpërthimi. Shohim ndërkallën, çfarë është Nova Krakovka, kjo digë gjigante, dhe çfarë ishte ky shpërthim. Tmerret e luftës nuk kanë të mbaruar në Ukrainë. Goditjen më të rëndë psoi diga Nova Krakovka, mbi lumin Dnjepër, e cila gjendet 30 km në lindje të qytetit të Kherson. Diga ishte 30 metra e lartë dhe e gjerë disa qindra metra dhe ishte ndërtuar në vitin 1956. Shkatrimi përfundimtar i saj mund të shkaktoj një katastrofë natyrore me përmasa të pa përfytyrueshme. Burimi ujor i kësaj dige shërbente edhe si ushqyes për centralin bërthamor, më i madhi në Europë, që ishte në zotrimin e Ukrainës dhe tani është në duar të rusve. Sipas burimeve të shërbimeve sekrete ruse, FSB, këtë digë gjigande kanë shkatruar sabotatorët Ukrainës, të drejtuara nga shërbimet sekrete që udhëqen nga Kiril Budanov. Por se presidenti Zelenski, duke kryesuar Këshillin e Sigurimit të Ukrainës, të mbledhur me urgjencë pas kësaj ngjarjeje, akuzoi rusët si shkaktar të hedhjes në erë të kësaj dige shumë jetike për të gjithë, për banorët filo-Ukrainës apo filo-rus. Mirë po edhe Stoltenberg, kreu politiki NATO-s, si edhe ministri jashtëm britanik James Cleverly, e drejtuan gishtin nga Moska si përgjegjëse kryesore për fillimin dhe intensifikimin e kësaj lufte, që sa vjen dhe bëhet më brutale dhe më e pamëshirshme. Pra, ky është materiali që ne kishe përgatitur për digën, e cila bëri jehon të madhe në gjithë mediat botërore, në momentin kur ajo shpërtheu dhe në momentin kur autorësia ngeli me një hijë dyshimi, se si kuptohet që edhe rusët din të punojnë shumë mirë me informacionin, me deviacionin e informacionit vërtet dhe me fake news. E kanë treguar, nëse e mbani mend, janë akuzuar dhe përndërhyrje në fushatën elektorale amerikane, imagjino, që është aqë i blinduar. Jo më në një teren lufte. Tani të shohim çfarë ka bërë New York Times dhe si New York Times vërtetoi që sipas investigimit të saj, që Nova Krakovska ka qenë një atentat i mirëfillt, një hedhje në erë mirëfillt, një shkatërim i mirëfillt i ushtrisë apo i autoriteteve ruse që të kishin aksesin kryesor në këtë ditë. Ta shohim. Në të vërtetë, askush nuk e besonte se digën e madhe Nova Krakovka të mund ta kishin hedhur në erë edhe partet e shërbimeve sekrete dhe të sabotazhit Ukrainas. Por se derisa nuk kishte të dhëna dhe prova bindëse që shkatrimin e saj kishin shkaktuar rusët, mbeteshin sidoqoftë hijet dyshimi edhe mbi Ukrainasit special dhe të super përgatitur të generalit Budanov, kreu i shërbimeve sekrete ukrainase. Mbi këtë bazë dyshimi, u ndërtua edhe investigimi i të madhes New York Times, e cila u përqendrua në ekspertizën e specialistëve më të mëdhenj të eksplozivëve në botë, për të kuptuar mekanizmin e shpërthimit të digës gjigande nga më të mëdhat në Europë dhe në botë. Sekreti u zbulua në projektet e përpikta të ndërtimit të saj, nga ku doli qartë mënyra e ndërtimit. Në qendër të digës, qëndronte një volum supergjigant betoni, mbi të cilin ngrihej dhe mbështetej krejt struktura. Mirë po, ndërtuesit që në fillim kishin ndërtuar gjithashtu edhe një kalim në formë tuneli që kalonte në sallën e makinerive dhe turbinave. Sipas specialistëve, ky tunel ishte edhe nervi kryesor i dobët i krejt digës, ku edhe mund të vendosej eksplozivi. Dhe duke studiuar shpërthimin dhe shkërmoqjen e pjesës më të madhe të digës Nova Krakovka, New York Times dhe specialistët e saj arritën në përfundimin që për të minuar digën duhej të kishe nën kontroll sallën e makinave të brendshme, të cilat ishin non-stop nën kontrollin e rusëve. Prova ishte e qartë dhe e pakundërshtueshme. Rusët e kanë hedhur qëllimisht në erë digën dhe kanë bërë një punë përgatitore të gjatë e të kujdesshme, përfundon New York Times. Pra kjo ishte ajo çka ju paralajmëruam, pra kjo ishte ndërkallja që flet pikërisht për
zbërthimin e të vërtetës. Në të vërtet, mund themi që janë vënë në punë edhe institutet sismike, të cilat kur kanë matur, po themi, dridhjet apo oscilacionet që kanë krijuar aparatur të shumë të ndjeshme, kanë parë vatrën e shpërthimit që ka qenë më në qendër të digës dhe pikërisht e kanë ditur me anë satelitëve që qendra e digës ka qenë gjithmonë e kontrolluar nga rusët. Megjithatë, një gazetë pambarur e madhe amerikane nuk mund ta di këto dhëna ushtarake. Në momentin që u deklasifikua e vërteta edhe nga investigimi, dolën edhe disa të dhëna shtesë që ishin të dhëna, po themi, të klasifikuara deri pak orë më parë të instituteve sismografike që atë kishin shënuar pikërisht atë në oscilografin e tyre vibracionet për kace që shkakton ky shpërthim i madh që hodhi ato urë gjigante, ato digë gjigante. Tani, ne kemi një hartë, kemi në fakt dy harta, si do të ndrojmë njëra pas tjetrës, në të cilën shohim linjat kryesore të ofensivës ukrainase. Kapiten? Artan tjetër, të lutem. Artan tjetër, jo këtë. Okay. Kjo është agresioni rusë, po, okay, po, kundër ofensiva? Po. Ofensiva ukrainase, aktualisht është në javën e dytë të saj, po. Dhe ajo kryesisht për shkak të luftime është klasifikuar drejtimet kryesore, plani operacionit, por kjo është ndërtuar mbi bazën e luftimeve që po kryen dhe intensitetit tyre që po kryen në Ukrainë. Kjo është shpjegimi i përgjithshëm. Është shpjegimi i përgjithshëm. Tani kjo bërca, janë bërca shigjeta aty. Na i shpjegoj ç'është shigjeta e parë që shkon në Bakhmut, e dyta në Avdiivka dhe treta në Tokmak. Tokmak. Pra, po të shikojmë tre ndrejtimet kryesore në bazë të intensitetit luftime që zhvillohen nga Zaporizhia deri në verit të Bakhmutit. Kjo është rajoni që sot zhvillohen luftime. Pasi nga Zaporizhia deri në detin e zi nuk zhvillohen më luftime për shkak të përmbytjeve. Dhe këto tregojnë që tani përmbytja e Nova Kakovkës. Ja, ky është përmbytja. Kjo ka bllokuar të pjesë. Kjo ka bllokuar të gjithë të pjesë. Okay. Dhe kjo edhe në të njëjtën kohë tre ndrejtime. Fal, mund ta fokusosh pak të kjo para është tu është diga, ja, diga, dhe këtu është një segment shumë interesant i frontit në drejtim të Krimes, që ajo që ne pam, dy ndërkallet që ne pam, edhe në erë të digës, për mbytjet, kjo linja e shkile këtu, pa e mrejt me solari, sa perfekt e ke bërë, kjo linja e gjelë bërë të këtu, na e përkuptojmë zonën e përmbytur, ku qoftë trupat mbrojtëse ruse nuk kanë pse kalojnë, sepse i mbrojnë ujë, dhe trupat sulmuese potenciale Ukrainës janë të bllokuara sepse në këtë teren fundosen tanket, fundosen autoblindat dhe aq më tepër trupat këmbësore. Pra këtu në këtë krah Krimea është e mbrojtur. Ky është qëllimi i hedhjes së tepërt në Nova Kakovskës. Pra po. Tre janë drejtimet e ofensivës që është Bakhmuti, Avdiivka dhe Tokmak. Por për momentin nuk dihet kush është drejtimi kryesor. Veprimet e fundit që kanë ndodhur dje ka një të dhënë që është bërë një zbarkim trupash në drejtim të Nova Kharkovka, është bërë një zbarkim trupash me trupa amfibe. Jo, ka kaluar lumin. Me mjete lundruse. Kanë kaluar lumin. Fakt, disa thua zbarkim do thotë që është po zbarkim do me mjete lundruse. Po me mjete zbarkuese. Kjo nuk kupton që drejtimi i Tokmakut do të jetë drejtimi kryesor i goditjes. Atëre. Pse e vërteton këtë gjë? Sepse ky zbarkim, sepse ky zbarkim duhet që të ndihmojë pikërisht këtë sulm për të takuar në një pikë. Okay. Për të bërë dhënë më pas goditjen kryesore, okay, që do të jetë Krimea. Vetëm që dorë Mariupol. Sekondat. Mund ta kem, okay, largoj pak të hartën të kem zotin Toçin ndi. Jo hartën tjetër. Toçin. Okay. Kolonel, ju e ndisht e emisionin, apo keni mundësi ta ndisht, atë e pat hartën. Tani, zakonisht, në artin ushtarak, në Bardhonë, që janë specializuar shumë për këti emisioni, thuhet që goditjet që jepen në fillim të një ofensive, janë goditje qorientuse, pra për armiku nuk duhet kuptoj se ku do jetë fuqia e vërtet e ofensivës. Pa krijon disa shashka, do thonim ne, disa fronte të rreme, ose disa luftime të rreme, perfekt, disa luftime të rreme për të dizorientuar armikun dhe pastaj, momentin që ta kapja të mbefasi, ku do jetë goditja e vërtet.
Duke patur parasysh këto drejtime që na Rafeu dhe kapiteni në Çollari. Ka të dhëna, kush mund të ishte piksionimi strategjik më i rëndësishëm e Ukrainës? Sigurisht, ne nuk e dimë, po thjesht analitik do mundohemi të ndërtojmë hipotezën. Kushtarë. Nëse do më lejoni, këtu çdo ditë të premte, shefi i kundrazvillimit ushtarak të forcave estoneze bën një briefing me median, që është i briefing i paklasifikuar. Në briefingun e tij që bëri të premten e fundit, arriti në konkluzionet që faza ofensiva ukrainase është në fazën e parë, në fazën e njohjes së terrenit dhe pikëve të dobëta të forcave ruse, dhe strategjia që përdor Ukraina për momentin është strategjia e mashtrimit të kundërshtarit. Po. Pra nuk dihet për momentin, nuk ka të dhëna të sakta se cila do t'jetë drejtimi kryesor. Këtë diun, sepse po thash mos keni një hipotezë. Kjo tani është gjëja kryesore. Nëse në gjitha press konferencat që bëjnë ushtarakët në për Europë sot, në për selitë e NATO-s dhe etj., të gjithë ngrenë duart dhe sigurisht nuk mund ta dinë se ku do jetë goditja kryesore. Pyqëzimi kryesor i trupave, mjeteve, avionit, artilerisë në D-Day, pra në ditën sekrete të shpërthimit të kryesor. Dhe deri tani po bëhet vetëm këto, nuk quhen, në fakt quhet para ofensiv. Analistë u sharak në perëndime quhen para ofensiv, nuk ka ti parë të jo ofensive të vërtet. Se si sa do juve po përpara 10-15% të mjeteve po përdoren. 10%. Ja. Është 10% e një ofensiv që quhet ofensiv, sa përqind mjeteve duhet përdorur? Me sollari. Mbi 56%. Mbi 56%. Pra, po. Po, më fal, Toçi, po, për ta përfunduar. Jo, lufta klasike, në më thënë, nëse do kemi një luftë klasike, raporti ndërmjet atit që sulmon dhe atit që mbrojt duhet tjetë 3-1. Për momentin, ky raport në fushë në luftimit është 1-1. Pra 3-1 do thot 3 Ukrainas kundrit një Rusi. Një Rusi. Ky është raporti i forcave në ofensiv. 3 e Ukrainas kundër një Rusi. Aktualisht është një Ukrainas kundër një Rusi. Dhe Ukrainasit kanë mjetet e dhëna nga perëndimi, janë të trajnuara, për momentin veprojnë në fshetësi, në qetësi, për të mos konsumuar, jo vetëm personelin e trajnuar, por edhe pajisjet e dhëna nga perëndimi. Oke, Toçi, atë, kthehemi në hartën e dytë, Kjo dhe një të dhënë të vogël, fakti që u odhën e erë dy digat dhe u modifikua tereni duke ullur kalushëmërin e trupave këtu. Mos e nga tërën e nëva, janë digat tjera ato? Jo, dy digat. Dy urat të thojë ti. Dy digat, janë edhe në erë. Kjo është Nova Kakovë? Jo, kjo është një tjetër. Dy digat janë këtu dhe që kryon modifikimin e terenit të bërë të pakalushëm dhe kryimin e i koridorit të ngusht i cili shte për i fortifikuar nga ana e rusve, tregon që dhe rusët kishin informacion ose prisnin që drejtimi kryesor të ishte këtu, plus letrave të cilat dolen, informacion dhe klasifikuara që dolen në shtetet e bashkuara të Amerikës. Pra në një farë mënyre ka një harta tjetër. Po. Kjo është veprimet që janë kryer për 24 orë. Nga fillimi se nuk duhet të lezohet. Kjo janë veprimet që janë kryer në teren në 24 orë të fundit. Po. Rusia ka goditur me 4 dron iranian, Shahid 136, të lëshuara nga territori rus i detit Azov, si dhe ka goditur me 4 raketa kalibër të lëshuara nga ndecet në detin e zi. Si pas... Sa burë në ke bërë sot në qëllarë, për s'ta ke bërë gjithë punë këto kështu? Po, përmisojmë. Na ke penalizur, ke qefta ambasë edhe më plantë pak të... Dhe, si pas informacioneve që vinë nga ana e palës ukrajinese të 8 objekte... Vedëm, s'ta ke dhe një gjëtë, tani, se në ma gjepëse me këtë gjurët e buka, por nuk në ke thënë ku ka shpërthyër. Nuk kanë shpërthyër. Janë asesuar gjitha. Si pas informacionit që vinë nga Ministrinë e Mbrojtjes, janë shpërthyër nga forcat kundër aerore ukrajinese, kurse nga pala tjetër nuk ka informacion që kanë rënë tokë. Këto janë tani, këto është kalibri? Po, lëshimi nga anë e nëndecës. Këtu është... Po, helikopteri qatë këtër? Helikopteri, njëkosisht, Ukrajina si të pretendojnë që kanë goditur 3 helikopterë luftimi që janë K-52. Po, Rikova, që do të thotë? Dhe në Rikova, që është këtu,
Po? Kjo është e konfirmuar, është goditur një tren me municion i cili dhe furnizonte të gjithë rajonin e Kersonit dhe Krimes me municion. Po. Dhe aty është pami e trenit të shpërthyer. Ok, atë, por nuk mjafton kjo, nuk mjafton kjo ofensiv, por situata në brëndësi të Federatës Ruse, pa themi kështu me një term më të gjerë, është pak të themi nervoze. Ne kemi përgatitur një ndërkallje. Edhe një të dhënë të fundit. Po një sekond të ta anoncojmë, ta anoncojmë në ndërkallje. Ti ta bëj gati regjia. Ndërkallja është Prigozhin që synon me vrasje ministrin e mbrojtjes Shojgu dhe shefin e shtabit ushtrisë ruse Gerasimov. Pra ka një situatë që është tragjikomike, domethënë nga një anë kemi situatën e luftës, nga ana tjetër kemi një luftë për pushtet që mesa duket gjithmonë më tepër po rritet dhe po përgjaket në mënyrë të padukshme, por paktën ka merit Prigozhin që e bën atë dukshme. Po, edhe një për shkak të mos angazhimit të shumë trupave ukrainase, avancimet janë jo shumë të mëdha, duke filluar nga Zaporizhzhia deri në Bakhmut, pra ky është terreni i cili zhvilloi luftime, por humbje kanë të dyja palët në luftime. Zakonisht për ofensiva humbjet më të mëdha i ka ai që sulmon. Por duhet kuptojmë që ka një ndryshim midis kapaciteteve njerëzore të Rusisë dhe të Ukrainës. Ukraina në krahasim me Rusinë ka kapacitete shumë më të mëdha. Ja, pra, shohim tani është erdhi momenti i nervave të shkatruara të Prigozhinit, i cili kërcënon pak të themi me vrasje, me vdekje, me ekzekutim, me gjyq ushtarak, me një çfarë doni. Jo në i target vogël, por ministrin e mbrojtjes së Federatës Ruse dhe shefin e shtabit, Gerasimov. I madh këtu Prigozhin jep gjithmonë një spektakël të zi, por gjithsesi spektakël mbetet. Prigozhin. Yevgeni Prigozhin vijon të rëmbej vëmendjen e medjave ruse dhe të medjave perëndimore. Në një intervistë të fundit të tij me gazetaren Viktoria Tolkacheva, Prigozhin bën të ditur përpara opinionit publik se ai do të jetë në gjendje brenda 2 muajve të dënojë me vdekje dhe të pushkatojë ministrin e mbrojtjes Sergei Shoigu dhe shefin e përgjithshëm të shtabit të ushtrisë ruse Gerasimov. Ata janë të paaftë ose kanë qëllime të tjera të errëta, akuzon Prigozhin. Dhe ndëshkimi merituar për Shojgu dhe Gerasimov është një tog pushkatimi. Do me thënë ndëshkimi tyre me vdekje për tradhëti të lartë në fushën e betejes. Ajo që habit më shumë është data që ai përcakton, Prigozhin. Unë pas 2 muajsh do t'ja purdhër për pushkatimin e tyre, nënvizon oligarku i trupave Wagner. Analistët perëndimor shtrojnë pyetjen, çfarë do të ndodhë pas 2 muajsh në Rusi? Çfarë di dhe nuk e thot për publikun Sergei Prigozhin në krye të 50.000 ushtarëve të tij mercenar që janë tmerri i fush betejes? Në të vërtet, fakt me këtë pyetje, çfarë di Prigozhin që mund të ndodhë mas 2 muajsh, ka fakt precedent në historinë e perandorive sa dhe Rusia dhe Federata Ruse sot është e ka asushme me një perandori shumë madhe, jo vetëm nga teritoret, nga forcë ushtarake, nga popullsia. Por dihet për shkakun që një nga rregullat kryesore të fitimtarëve të betejave, sepse Prigozhin gjithsesi në Bakhmut ishte një fitimtar i një segmenti të një bisede, të një lufte, të një beteje, mund themi gjithmonë në Romën e Vjetrën, që është nëna e gjithë leksioneve të historisë, kishte një linjë të kuqe, që përdoret akoma edhe sot si shpreh, që quhet Rubikon. Pra kur ti vije me fitore si general, duhet ushtrinë ta lëje për te vijës kuqe, për te Rubikonit. Përndryshe po të hyje me ushtrinë në Rom, kosteroheshe grushteti. Tani, loja e fjalëve ose parabola është kjo që Prigozhin, nëse këta trupat e veta mercenare, 50-60.000 veta, do t'i fusin në Moskë, do ishte një 4 ure pa pare. Sigurisht kjo nuk ndodh, do thonë shumë të tjerë, por kërcënimi me vdekje dhe ekzekutimi i Shojgut, ministrit mbrojtjes dhe shefit shtabit të ushtrisë që bën Prigozhin, përveç folklorizmit,
ka dhe një përcëllim që nuk duhet në vlerësuar. Unë falenderoj kapitanin Mecullajin, nuk e di kam zotin Toci, në plan po, zotin Toci faleminderit, ky ishte emisioni ynë për sot, lufta dhe paqja për sot mbaron këtu, nesër në orën 20 gjithmonë, pesikrisht në ABC News.